Ja pra, të ndëruar miq, me këtë pamje të bukur, të urës së bukur, urës së vjetër të gurit që gjendet në Shatërvan, Make Pilari na zbukuroi këtë panier me produktet që i shet dhe natyrisht me këtë shtand që simbolizon Prizrenin, qytetin karakteristik, sepse në kuadër shumë monumente kulturistike është edhe ura e gurit. Këtu kam edhe familjarët, por edhe punëtorët që punojnë në Make Pilar. Dhe veç kjo ekspozit tregon se me të vërtet duart e arta këtu në Make Pilar në bëjnë që të afrohemi dhe të kënaqemi me gjitha ato produkte që në afrohen. Adile, në thuaj e lodhësët? Jo. Sa ku ju merë zbukurimi këtëre pemve perimeve? Vare, po pak. Shumë mirë, pësha edhe anelin, pësha edhe barëshën atje, barëshë u lodhë atje? Ja. Pak. Tani do të na vjen më i madhi i familjes, e se do të na sjellë një dhuratë, ta provojmë se çka na ka përgatitur Make Pilari, vetëm për televizionin Opinion. Tani të ndëruar miq, shenjën e kena bërë disherë kur kena bërë emisionin në kompleksin tregtar Make Pilar. Shenjën e ka përgatitur, çka është kjo shenjë? Pjepa. Pjepër. A është krejt për mu? Po. Krejt për mu? Po, vlasë. Ja, sa dorëshlirë është Shaini, i cili se bashku me motrën Adilin dhe me vllahën është këtu në këtë shtand të bukur. Shaini, në thuaj, kush ka zbukuruar gjithë këto? Ju vetë? Po. Tregoj shikuesve tanë, sa ku nevojitet për me bërë një zbukurim të tilë? Për të bërë një zbukurim të tilë, neve në merë kohën prafërsisht një 3 ore gjysë kati 4. 3 orë gjysë 4, po të ndërruar miq, me të vërtetë 3 orë gjysë e vlenë, sepse është një shtand që vlenë të vizitohet, po është edhe një ndërmarje që vlenë të jemi na abonues dhe të hymë, të knaqemi me gjitha produktet që na ofron. Unë kur e kom pyetur edhe pronarin Daver Krasniqin, thash, pse nuk ka këtu edhe nga kozmetika, veshmbathja e të tjerë, më tha, aq është vendi dhe ato do t'i prezentoj që i kanë traditat me dhjetra vite nga familje tyre, sepse me të vërtetë Make Pilari ka një tradit bukur të kaheshme të punës dhe të ndjesis së tërkimit. Unë s'pipengoj ma shumë, ju vazhdo një punën e juj, unë do të marë pak pjepër dhe këte emision të dy të ndëruar miqë, kushtuar panajirit Prizrenit 2015, e filluam këtu në shtandin e Make Pilarit, natyrisht e fillova me pjepër, e pasaj do të vizitojmë edhe shtande tjera të shikojmë se qka në ofrojnë. Në kuadër të këti panajirit edhe Televizion Opinion si sponsor medial, gjatë këtyre 3 ditëve, që nga dita djeshmit, sonte dhe nesër, do të bëjmë intervista të shumta, do të vizitojmë shtandet dhe do të shikojmë se çka na ofrojnë prodhuesit, natyrisht edhe bizneset tona. Sonte në orën 21:00 do të takohemi me gjithë këto pamje që janë këtu në emisionin special kushtuar panajirit. Që nga e shishme? Nga vjen kjo pjepër? Kjo pjepën vjen nga Shqipëria. Nga Shqipëria. Falenderit edhe njerë, jurojmë suksese, Adile suksese, Baresh, gjithve suksese, natyrisht edhe e qunit të vogël, i cili për në shikon. Une do t'ja lypi, a më ep një emblem, Make Pilarit? A ne. Bravo, bravo. Dhe, së bashku me kamerën tonë, shikoni se qëfar ka në këto panajirë. Thank you.
Të ndërruar miq, këtu do të bisedoj me njerin ndër organizatorët e biznes forumit, kryetarin e shoqatës së zëjtarëve, zotëri Afrim Tejecin, i cili jo vetëm që është me mendje me trup këtu në këtë panel, por është njëri edhe ndër meritorit së bashku me Levent Bushin dhe me kolegët nga Sofra për organizimin e këtij paneli. Kam tentuar disa të kontaktoj me Afrim Tejecin, mirëpo me aktivitetet të ndryshme të zëjtarëve, me forume të ndryshme, po është e zonë, po ja sot do të pyesim, a vrim se i knaqën ti si kryetar shoqatës zëjtarëve për këtë panajir? Po, mu të them lirisht që është të difishu numri i pjesëmarrësve në panajir, për arsye se kena pas bukur standet dhe arsyeja ka qenë pse është rritë numri, pse një hapësirë shumë më të madhe kena gjetur, dhe i falenderojmë edhe Eurocentrit që na ka mundësuar këtë të organizojmë këtë panajir. Përndryshe, numri është dufishu edhe nga pjesëmarrës, po ashtu edhe nga misafirët që kena pasur. Domethënë, me vërtetë jena të kënaqur, besojmë që ky aktivitet duhet të vazhdon, është në interes të zhvillimit të qytetit, dhe besojmë me këtë aktivitet, me kësi panajire, konferencë, B2B, të gjithë kanë qenë me në vend, dhe po ashtu nga numri i vizitorëve jena të për të kënaqur, për arsye se vendi e ka bërë vetën, është në qendër të qytetit dhe vlen të vizitohet ky panajir. Kjo është hera dytë që organizohet, është hera dytë ky panajiri. Vjet organizohet në qendër sportive së Zajcëroj. Si vjet ka më shumë biznese, më shumë prodhues dhe më shumë qytetarë që vinë këtu. Dhe nga mendimet e shumë bizneseve dhe qytetarëve, thonë se është ndoshta panajiri më i mirë në Kosovë. A mund të krenohemi me këtë? Po, s'mund të themi që të lëvdohemi aq, ndoshta edhe ne kena gabimet. Por besoj që jena mundu aq sa kena ditur të bëjmë, por sa i përket organizimit, edhe kena biseduar edhe nga kritikusit, po me të vërtet ka qenë i suksesshëm për arsye se edhe lokacioni ka bërë të vetën, me thënë që të gjithë kanë qenë edhe në konferencë, edhe B2B-a, po ashtu edhe panajire me në vend, dhe me thënë e ka bërë të vetën që të jenat ne si panajir i suksesshëm i viti 2015. Unë përshka këtë numrit të për të malë të vizitorve, kena biseduar edhe me stande duke i vizituar, dhe ata janë të kënaqë tjetër, numri pak më i madhë për arsye se është një weekend, besojmë që numri do të rritet i vizitorve në nesën në këtë panajir. Unë dje kuptova dhe nga ministra i Kmetë Barami, po edhe nga ministra Tretis dhe nga ministri qytetari i Yeni Prizrenit, ministri i ambientit, nëse Jakëgjellari, Majer Jakëgjellari, se është një fantazi që Prizreni din të organizoj dhe din të punoj. Po me këte e kena dëshmu si qyteti i Prizreni, që qyteti i Prizreni të vlen të bëhet kësi panajire, se ka kalu koha kur është organizune për Shadëvan të cilën kësi standat të vogla, unë besoj se meriton këtë qyteti i Prizreni edhe do një panajire shumë atë suksesëm të ky. Ne mund të krenohme edhe dje kena pas një prezentim të për të mirë nga kuvëndi komunali i qytetit të Prizrenit, ku është bisedu për zonën industriale, si shumë të nevojshme për qytetin ton, duke u nisur nga fakti që jena kogja kohë të pritë këtë zonë industriale, dhe nga këzon fakti që së në ditët në vijim, së shpeti do danë edhe parcelat e para për investitor që vinë të investojnë në qytetin ton. Detalojmë se do të thënë studia dhe si kryetoj shoqatë zëjtarës, sepse keni mjaft aktivitete. Unë nuk di sa zgjat java për ty. Po me të vërtet, ne e bëjmë këtë punë në bazë vullnetit. Po nuk është vetëm puna ime, po është kryesia punon e shoqatës, do me thënë ne jena një grupë që punojmë me këta aktivitete, po duke unisën nga faktit kena edhe përkraje që jena edhe antarë të OTZ Gjermanit të Koplenci, po ashtu një zyre kena në selinë Sofje, po ashtu departamentit rinis, departamentit gruaz, dhe me tonë jena një staf i kompletum, dhe mund të themi lirish jena shembull për shumë shoqata të jo të Kosovës, për edhe të rajonit. Unë i dëshoj suksese dhe falinderit për këtë panajir, në gjithë që jeni organizuar, unë dhe të bisedoj edhe me Levent Bushin, dhe të tentoj edhe me këta të Sofrës, sepse janë bashkë organizatorë.
edhe njerë suksese dhe me siguri në panjerë të ashme do të kemi edhe ma bëllëk. Po ashtu edhe unë dëshirë të shqyzoj rastit të TV Opionit që ka qenë gjatë pranë bizniseve, jo vetëm gjatë panjerit, po edhe gjithë rast që kena kërku mbështetjen, jeni kënë dhe të parë që gjithmonë na keni mbështetë për aktivitetet tona. Unë i falemderoj të po ashtu edhe qytetarë që kanë vizituar dhe vazhdojnë të vizitojnë panjerin tonë. Faleminderit. Pra të ndëruar miq, e dëgjuat zotëri afrim të ecin, kryetari i shoqatës së zgjidhjeve të përzet, i cili është bashkëorganizatori i këtij paneli, edhe panelit 2014 edhe panelit civil 2015, shpresojmë se edhe në vitet e dashme prezidenti do të shkëlqej me organizatorët e tillë dhe me panele të tilla. Të ndërruar miq, jemi në shtandin e ndërmarrjes Sesko. Në panelin e vitit të kaluar, shumica majnë mend, unë isha në shtandin e ndërmarrjes Sesko, në panelin e Business Forumit Prizren 2014, dhe atje kishën një ventil ujë, një rrisi që së shpa në Kosovë, që sjellë të ujin dhe nuk u shikte asë një gëpë. Tani këtu kemi sërish një rrisi nga Seskoja, është ujë që del nga toka, ujë i pijës, sepse Seskoja merret edhe me shpimin e puseve, natyrisht edhe me sjelljen e shumë rrisive të botës këtu në Prizren dhe në Kosovë. Me kamerën tonë e patë që nuk kemi gyba, nuk kemi asgjë, por ujë po del, ujë freskët, ujë mirë dhe natyrisht kjo është edhe një befasi që na sjell Seskoja. Mirpo, ndërmarrja Sesko ka edhe befasira të tjera. Unë do ta thras Albulenën këtu. Albulena është prezentuese. Albulena, u lodhe? Jo. Po shoh shumë kataloqe dhe shumë elemente, produkte. Në thuaj diçka, çka keni këtu? Çka ofron Sesko? Sesko për të gjithë klientët ju ofron material të kanalizimit, ujësjellësit, ngrohjes me trende më të fundit botërore. Po ashtu duhet theksuar se krenaria Seskos është kanalizimi pa zhurmë që një si revolucion i sotëm në ndërtimtarin. Po ashtu bëjmë edhe shpimin e puseve me teknologji më moderne. Dhe mos harroni nena në prag të dimrit dhe Sesko di si t'ju ngrohë. Nuk di e majtë në mendë gjitha këto që ka e fronë Sesko të ndërruar miqë. Me të vërtet është një revolucion këtu në Kosovë që në ka sjellë Seskoja gypa të kanalizimit pa zhurmë për ndërtimet të larta, por edhe të ulta. Është sezona dimrit dhe për ngrohjen qendrore. Nëse unë dua të ngrohem, të bëj diçka në shtëpinë apo banesë time, si mujt të vi deri te Seskoja? Sesko gjendet në Prizren, po ashtu në Sili edhe në Prishtinë. Në Prizren mund të gjeni të pazari i kjereve, aty është depoja dhe aty gjeni të gjitha këto produkte. Dhe në ngrohtë Seskoja mirë? Pa dyshim. Kurimi tek Seskoja, ka edhe shumë elemente këtu që në nevitën për shtëpi tona. Në thuj të je prezentuë si këtu. Qa ishte interesimi qytetarve për produkte e Seskoja? Interesimi ishte mjafti madhë. Kemi çmime të ndryshme, ne mendojmë për të gjitha kategoritë në Kosovë, prandaj kemi çmime të arsyeshme dhe prandaj është edhe i lartë interesimi i qytetarëve. Kështu, të ndërruar miq, Albulena më tha se unë tregova edhe shpimin e puseve, do thotë se s'ka e bën mrekulli se i përket t'ju sjell ujin deri në shtëpinë apo banesën tuaj. Kanalizimi pa zhurmë, i ndërtimet të larta dhe të ulta. Pasaj ngroja qëndrore, ujësjelësi, harum dhe qka jo? Jo, gjitha i kemë përmendur. Dhe krenaria Seskos, edhe njerë se dëgjova? Krenaria Seskos është kanalizimi
pa zhurmë, që një si revolucion në kohën e sotme të ndërtimtarisë. Na nuk kemi ardhur të bëjmë revolucion këtu, por kemi ardhur të prezentojmë Seskun dhe kënaqë të ndërruar miq me atë që ka ofruar Seska. Faleminderit Albelina. Faleminderit me të mirë. Të ndërruar miq, jemi në shtandin e ndërmarrjes Vali, një ndërmarrje që ka një traditë e bukur të gjatë të punës dhe natyrisht të biznesit, jo vetëm me prezent, po në mbar Kosovën. Na do të bisedojmë me Armand Gashin, i cili më shumë apo më thuket do të na tregoj se çfarë mundemi të gjejmë dhe çfarë na ofron Vali. Armand, me siguri je lodh këtë ditë po. Pa, pak jena lodh, o konë një ditë sot e mundim shme pak, kemi pas vizitor. Do t'i tham një 2-3 fjallë për dërmarjen Vali. Dërmarja Vali është themeluar në vitin 1996. Fillimisht si një ndërmarje vogël, mirë po vazhdimisht duke pas të më thonë rritje graduale. Ndërmarja jonë ekskluzivisht mirët me prodhimin e materialeve të thata ndërtimtarisë edhe bojrave, më thonë gjyrave, për ndërtimtari. Armand, thashtë se keni tradit bukur të gjatë si ndërmarja. Po, ndërmarja Vali ka një tradit 18 vjeqare dhe merët ekskluzivisht me prodhimin e materialeve të thata të ndërtimtarisë, si që janë gjitset e qeramikave, laqet, masat rafshuse, fasadat e të tjera. Më kujtohet, kam qenë abonent i Valit, kur kam pas punë e banes, kam blerë në gjitëse, më shumë i knaqër. Do të përveç në gjitëse, gjeni dhe shumë artikuj tjerë? Po, përveç në gjitëseve, kemi edhe artikuj tjerë, si që janë gjunat për përdorim të mbrendshëm, gjunat për përdorim të jashtëm, gjunat silikonike, gjunat në bazë të silikateve, do më thonë të janë kalium ujqelqi, cilat janë një teknologji e re dhe risi për tregun e Kosovës. Që që kemi një gamë shumë gjonë të artikujve që kemi për momentin plasman në Kosovë, por që pretendojmë që në tarmën edhe në rajon të jemi prezent. Mirë, se ti knaqër me absorbimin e produkte tua nga biznese tona, nga ndërmarit tona dhe nga vetë qytetarë? Po, na jemi të knaqën për momentin, sepse me produktet tona, do me thonë, shumica e mjeshtrive, do me thonë, këtëm dhe që punëtorve që punojnë, kanë fjallë të mira shumë për produktet tona, fjallë mira dje, për shkak të cilësis që produktet tona përmbojnë, edhe për shkak të implementimit, që sepse vitin e kaluar e kemi implementu standardet ISO 9001-2008, dhe CEN, do me thonë që janë në konformitet europian produktet. Kjo më vjen mirë, sa e knaqën me këte panerë? Po jemi të knaqën, dita e parë ka qenë shumë me aktivitet, ka pas aktivitet shumë gjonë, mirë po sot dishka ka qenë pak ma qetë, por shpresem që nesër do tjetë edhe ma mirë. Është dita fundit dhe shtume. Armand, na juve të Valit, e ka një amën të mirë, Valit. Unë me babën shpesh pi qaj dhe bisedojmë për produktet. Ju të shërë suksese dhe natërish punën, vetëm punë. Falënderit shumë, edhe unë ju të shërë suksese të dhe opinionit, në të ardhmen. Dhe të ndërruar miq, ne do të kënaqemi edhe pak me pamjet e Valit. Pamjet të një ndërmarrjeve që është themeluar në vitin 1996, e cila posinon jo vetëm tregun e Kosovës, por edhe jashtë Kosovës. Miq, erdhëm këtu tek shtandi i ndërmarrjes Proton. Një ndërmarrje që para pak vitesh bëri revolucion në industrinë, jo vetëm të prezent, por të Kosovës, duke na sjell kabla të ndryshme të formateve të ndryshme të rrymës. Ne do të bisedojmë me Fatos Diden, njëri ndër bashkëpunarët e kësaj ndërmarrje. Mirë po, përballë do ta kem edhe Aden, apo? Eden, e cire ka ardhë
ti ndihmoj babit dhe të shpërndaj fletushka. Fatës, protonin tashmë veç e njohim. Në thoi, çka ka të rejtë të kjo? Po, është viti 5 i operimit në Kosovë. Falë Zotit për shkak të kvalitetit të mirë shitjet po në arritën për çdo vjet. Edhe qeveria po premton ndihmë për prodhues vendor. Si vjet kemi lansu edhe të produkte të reja, si kablo degzuse, edhe të kablo specifike shpatuke dhe transparente. Panajeri është i qëllum edhe shpresojmë në rritje të matë madhe të protonit dhe pjesmarje matë madhe në trek. Mirë mirë edhe për këto kablo të degzime. Ne kemi qenë në fabrikën, ne kemi pas se aparaturën e keni të sofistikuar, krejtë me kompjutera, po në otë, e kom dëshirë të di, është të rritja, por bashkëpunimi i institucioneve me ju, jo qeveri prodhues, po bashkëpunimi i absorbimit të materialeve, të produkte, të prodhonit nga institucionet tona dhe nga qytetarët. Kështu të basi për çdo vjet shqitjet për rritën, kjo po të regon që dhe qytetartë po vetë djeson dhe ma shumë po përdorin prodhimet vendore. Mirë po qeveria, sa po përdor prodhimet vendore, ato nuk mundem unë të di, sa i përket kablove, di që nuk ka ndonjë ligj që thot që pa tjetët të përdoret, dhe më thonë prodhimi vendor apo kabloja jonë, o është diqka shumë interesantë, ishte një ligj që në prokurim produktet vendore të kenë 15% po ena më tepër. Po fatkeqësisht e kanë hek ato, po thonë që pas kanë diku zyre e bashkësisë evropiane këtu, po momentalisht nuk është ajo në fuqi tani. Mund të themi lirisht qytetarët tonë, institucionet tonë, të absorbojnë produktet tona. Po pse jo, do më thënë, kabloj është diqka që mund të shifet, mund të rmatet, dhe një njeri që kupton, mund të shese se qka është kvaliteti, na jemi këtu dhe garantojmë këtu. Do më thënë, përveç maqinjeris që përmendët ju që është e sofistikume, pjellëci, kontrol kretë të Siemensit, me analiza mund të shifet edhe materialet të cilit për i përdorim janë të bashkësisë evropiane. Tash PVC-n po marim prej Hungaris me certifikatat bashkësisë evropiane, mbushësin prej Gjermanis, ndërsa Bakrin si shkritore maja afert është e Borit. Do më thënë materialin që përdorim edhe maqineria, këtë gjitha janë kualitative, edhe në si prodhues këtu edhe une si inxhinier, si drejtori prodhimit, jam i kënaqën që po mundem më ofru diçka dhe me garantu qytetarëve tonë, të cilën garancion nuk mundem me marë prej prodhuesve tjerë, nga se nuk po dihet kush po prodhon edhe me çfarë kualiteti po prodhon për tregun e Kosovës. Pse nuk ka verifikim të kualitetit. Malli që importohet në Kosovë nuk analizohet fare. Këta e dim të gjithë, shpresojmë se do të ndryshojnë kohrat, pa të ndryshojnë me që dëgjuat edhe Fatos Lidën, drejtorin në këte ndërmari, cili tha se me të vërdet këtu japin garancat të mira për produkte të tyre. Mirë po, pos garancë, pos maqinërisë dhe pos faktit se janë prodhues vendor, kjo ndërmari, si gjitha ndërmari tjera, këtu paguin të timin, këtu marin fuqin punëtore dhe natyrisht me zhvillimin ndërmari zhvillohet edhe qytet Prizrenit, por edhe shteti i ri i Kosovës.
Ja, të ndërruar miq, jam duke provuar produktet e shantirit. Një emër i njohur, jo vetëm prezent, por edhe jashtë qytetit të prezent. Këtu e kam prezentu se një honën, i kam gjithë ekipin e shantirit. Një honën a thuaj, që janë që shishme produktet e shantirit? Është traditë të mëve, traditë familjare që është një kod gjatë, është prodhim vendor, është i cilësum shumë mirë, është me tanat mirat. Dhe gjithajem të freshta dhe natyrisht edhe me garancë. Po, po. Garancion i japin është halal, 100% e i mirë. E ta shumë e më shku me marë një bukë, marë këtu me angrë drekë në bënë? Bënë, pëse jo? Bënë? Bënë, bënë. Unë e du të mbaj për gjuhë e jonë në të ndruar miqë, dërte jo një bukë, po pak bukë do të marë dhe do të knaqëm, sigur që knaqëmi me videt të tëra me shantirën, do të knaqëm me këto produkte dhe natyrisht mund të knaqën edhe ju. Të ndërë miq, e dim edhe sloganin e vjetë që thonë uji është jetë. Ne jemi këtu në shtandin e Demar nga Istanbuli, e cila bashkëpunon me ndërmarin Gama këtu në Prizren. Dhe nga inxhinieri, nga një bakiqe, dhe të kuptojmë se çka në ofron kjo ndërmarje. Ndërmarja jonë në bashkëpunim me firmën Demar nga Istanbuli, mirët kryesisht me përpunimin e ujtë. E dim që çdo ujë në çdo region të Ballkanit, besa edhe më shumë, përmban shumë kalcium, gjë që bën shtresimin në përgjype. Prandaj, kryesisht për industri, për spitale, bile edhe për anvisni, e preferojmë këtë kualitet të ujit. Pajisjet tona bazohen në osmozën reverse, edhe një pajisje tjetër është për zbutjen e ujit. Kështu në dalje të këtyre sistemeve fitojmë një ujë shumë kualitativ e cila mund të përdoret lirisht në për spitale, në për ambulanca, në anvisni, edhe në për fabrikat të cilët kanë nevoj për ujë dhe që janë shpenzus më të mëdhej të ujit. Do të ju kene aparaturët dhe filtrat për çdo, edhe për subjektet juridike, por edhe për qytetarë. Ashtu, do më thënë edhe për anvisni, a për anvisni është kapacitet ma i vogël, 150-300 litra për 24 orë, ndërsa pajisjet e mlaja 200.000 litra, 400.000 litra mbrenda 24 orëve. Sa jeni të kënaqur ju me absorbimin e produkteve të juaja këtu në Prizren në Kosovë? Ne këtë punë e bëjmë që nga viti 2000 dhe jemi të kënaqur, nuk ka shitje kuma ditësa, mirë po kryesisht firmat e mlaja, sidomos qumshtoret dhe spitalet, kanë bashkëpunim në ne, sepse edhe servisin dhe mirëmbajtjen e kemi ne vetë këtu në Prizren. Kjo është mirë? Po, zakonisht i vizitojmë edhe vendet ku i kemi montu dhe i rrim gati me pjesë rezerve nëse ka nevojë. Ja, pra, dëgjuam nga inxhinieri Gani Bakiqi, të ndëruar miq, se çfarë ofron kjo firmë, do të thonë, Demar nga Istanbuli, së bashku me ndërmarjen Gama, këtu në Prizren. Dhe shpresojmë se ata që kanë dëshirë të pinë ujë të mirë, ujë të shëndetshëm, ujë të filtruar, mund të afrohen dhe të shkojnë se çfarë ofron ndërmarja.